një cikël I cili nuk ndal. Deri në momentin që fëmia ose heq dorë dhe tregon. Dhe këtu mund të flas me prindin, mund të flas me psikologun, ose vazhdon edhe bie prej kësaj gracke. Në di shumë mirë se sa denoncime vinin nga moshat e reja për t'u hequr disa keqbërësve adresat që I përdornin me fotot e vajzave, domethënë ta flasim shqip. Po. Një dhunë psikologjike që bëj aty sa merrnin vajzat në telefon dhe thonin do vras veten sepse nëse këtë faqe e shikon prindi im, atëherë nuk e di se një lloj guac ketë futur këta të rinj. Kënaqësia më e madhe e jona si staf është realisht kur kuptojmë se kur faqja mbyllet, e gjithë angazhimi emocional që merr një fëmijë, që merr një rritur, që marrin vajzat se numri më I lartë është tek vajzat, bie intensiteti I gjithë kësaj presioni psikologjik dhe ato çlirohen. Për ne kjo është kënaqësia vërtet më e madhe për Kriston. Aty ku ndonjëherë ka pasur edhe mendime suicidale. Përshëndetje miq, kemi ardhur në podcastin e radhës. Jam në studio me Boriana Dine. Boriana, të falenderoj shumë. Boriana është psikologe dhe menaxhere në platformën esigurt.al, e cila është e angazhuar të merret me problemet e adoleshentëve dhe të rinjve dhe fëmijëve në mjedisin social. Pra, e dim shumë mirë se sa problematike janë platformat sociale, TikToku kohët e fundit, nuk e di, domethënë kemi vite që s'po merremi dot me këtë TikTokun, shumë problematika. Do na thuash rreziqet që na vinë dhe çfarë bën platforma esigurt.al për të ardhur në ndihmë të rinjve, kryesisht. Fillimisht mirë se u gjej, është shumë kënaqësi që të jem këtu sonte. Edhe për sa I përket dinamikave të mjedisit online, duhet thënë që kemi të bëjmë me një dinamik sa reale sa virtuale tashmë. Virtualiteti është kthyer një realitet në thonjë se do ta thoj apo I frikshëm për jetën tonë, sepse çdo gjë duket sikur fillimisht ndodh online dhe më pas qaset fizikisht. Për sa I përket rrjeteve sociale, do të thotë që të gjithë fëmijët, të rinjt, të rriturit posedon një adresë, 2 adresa, 3, 4, nga një mjedis social në një mjedis tjetër social, po prap virtual. Kështu që janë bërë një ndërthurje shumë e madhe midis qasjeve dhe jetës sonë dedikuar mjedisit online. Lidhur me gjithë eksperiencat pozitive dhe benefitet që sjell mjedisi online, sigurisht që ka edhe disa, për të mos thënë shumë, element negativ. Por për këtë ka ndihmuar shumë platforma esigurt.al që ju përmendët, që është linja kombëtare për internetin e sigurt në Shqipëri. Raportimet të cilat bëhen menjëherë nëpërmjet Google-it online www.esigurt.al, ku ka një platformë apo një rubrik të quajtur raporto. Kur klikon tek ajo rubrik, secili do të shikojë që mund të raportoj një formë të dhunës online ndodhur në rrjetet sociale. Pasi bëhet ky raportim, automatikisht vjen tek ne. Analistët e ekipit ton analizojnë rastin dhe vënë re të gjitha dinamikat që posedon një faqe, një adresë, një foto, një video në çfarëdo lloj rrjeti social të mundshëm. Pikërisht në këtë moment, nëse vihet re dhe kuptohet që ka një formë apo një përmbajtje të dhunës online, ky material dërgohet drejt për drejt dhe menjëherë tek rrjetet sociale përkatëse. Duke qenë se platforma esigurt.al, duhet thënë kjo, është e para në Shqipëri, e cila ka lidhur një marrëveshje të drejt për drejt me rrjetet sociale globale. Për ta bërë më të thjeshtë, nëse rasti ndodh apo dhuna në një mjedis online ndodh në TikTok, ne ja dërgojmë menjëherë TikTokut për raportim dhe për fshirje të adresës. Se ky është qëllimi kryesor, të fshijmë atë profil, atë adresë, atë faqe, atë content. Nëse materiali është në Facebook, në Instagram, në Discord, në Telegram e të gjitha me radhë, ne ja dërgojmë pikërisht rrjeteve sociale përkatëse për të fshirë dhe për të mbyllur këtë adresë. Boriana, unë jo pa qëllim të kam ftuar sot, sepse di shumë mirë se çfarë pune bëhet në platformën esigurt.al.
Kjo e provuar vetë nga unë, duke qenë se më përpara kisha edhe një punë në televizion, e di shumë mirë se sa denoncime vinin nga moshat e reja për t'u hequr disa keqbërësve adresat që i përdornin me fotot e vajzave, domethënë ta flasim shqip, Po. një dhunë psikologjike që bëj aty sa merrnin vajzat në telefon dhe thonin do vras veten sepse nëse këtë faqe e shikon prindi im, atëherë nuk e di se një lloj guac këtë futur këta të rinj. Dhe Boriana për hir të vërtetës ka qenë aty gjithmonë dhe na ka ndihmuar dhe vazhdon të bashkëpunojë me mediat dhe me këtë grup njerëzish që ka nevojë për ndihmë. Unë do ndalem te prindrit. Borian, sa bashkëpunues janë prindrit me fëmijët e tyre? E din ato problemin e tyre? Nëse unë jam një prind dhe fëmia im ka një problem në rrjetet sociale, në mjedisin social, si ta kuptoj unë, sepse këta adoleshentët sot as nuk flasin? Prindrit janë bashkëpunues, por zakonisht ata nuk e dinë se çfarë po ndodh me fëmijën. Fëmijët përgjithsisht kanë prirjen për të zgjidhur vetë problemet e tyre. Nga njëra anë. Nga ana tjetër, fëmijët e njohin më mirë teknologjinë se sa prindërit. Pra, prindërit edhe nëse duan ndonjëherë të ndihmojnë fëmijën, nuk e dinë si, po them në aspektin teknologjik. Pastaj, për sa i përket se si ta njohin fëmijën e tyre kur ka një ndryshim sjelljeje, kjo vjet re dhe duhen kuptuar kontekstet psikologjike apo ndryshimet e sjelljes në familje, mbi të gjitha, por edhe në mjedisin social si ndryshon fëmia vet. Për ta marrë një shembull. Një fëmijë i cili mund të rrijë gjithkohës online, në lojra të caktuara apo në rrjetet sociale. Së pari duhet të kuptuar koha dhe intensiteti i kohës që shpenzon në këtë mjedis online. Nuk është e shëndetshme. Gjithsesi, në çfarë kuptimi ta marrim, mjedisi online nuk është fort i shëndetshëm për të shpenzuar orë të tëra, sidomos duke ardhur nga fëmijët dhe nga adoleshentët. Fëmijët dhe adoleshentët duhet të kenë një mjedis më të gjerë social, duhet të jenë më të dedikuar ndaj librave, ndaj mësimeve dhe ndaj çdo gjëje që krijon atyre mundësinë për të hapur mendjen. Sport, bëni sport, s'ka problem, se librat e dim që është përkthyer në një kënaqësi që gjendet në mjedisin online. Teksa navigohet online, fëmijët mund të eksplorojnë me pyetje të hapura që prindi ja bën. Me kë është, me kë po luan. Ne e dim që lojrat të caktuara tani janë bërë një problem shumë i madh për shantazhet dhe kërcënimet ndaj fëmijëve, sepse duket sikur kërcënohen lehtësisht nga persona të cilët shfaqen ndryshe pas telefonit, por janë totalisht ndryshe. Lojra, Borian, na informo pak. Mund të marrë shembull Robloxin, apo lojra në të cilët fëmijët komunikojnë online me fëmijë nga shtete nga më të ndryshmet. Mirë po, në disa raste, neve na ka ndodhur që ata persona të cilët janë shfaqur si fëmijë, po e marr shembull, një fëmijë 14 vjeç në X klasë, në X shtet, nuk ka qenë fare 14 vjeç apo nga ai shtet, por mund të ketë qenë mbi 30 vjeç nga një shtet tjetër. Ata më vonë, pasi marrin dhe kamuflojnë fëmijën, e manipulojnë, krijojnë qasje më të ngrohta, më miqësore për të marrë jo vetëm informacione, por edhe për të afruar dhe për të poseduar disa materiale të fëmijës, qoftë këto edhe shumë personale dhe intime, fillon në momenti dytë i kërcënimit ndaj materialeve që ata posedojnë tani. Fëmia në këtë moment do të ketë një ndjesi frike, një ndjesi ankthi, një ndjesi çfarë do ndodh sepse ai po më shantazhon dhe do thotë që këto materiale unë do t'i hedh online dhe ty do të shikojnë të gjithë, do të shikojnë familja, mjedisi social, dhe të gjithë e dim se çfarë krijohet në mendjen edhe në ndjesitë emocionale të një fëmie, të një të rritur, jo vetëm fëmie në këtë rast, teksa marrin këto lloj kërcënimesh. Çfarë mund të ndodhi? Zakonisht tek meshkujt është kërkuar një shumë e caktuar monetare. Po. Më jep X para, transferoj në X bank dhe unë nuk do të çoj atë mesazh, atë foto, atë informacione. Mirë po, pyetja është, ku do të gjej fëmia këto para? Se nuk janë para pak. Po. Aty do të mundohet të bëj diçka. Prindit zakonisht nuk ja thon. Po
parat do t'i gjej diku. Kështu që krijohen edhe ato ndryshimet e sjelljes së fëmijës. Po mund të ndodhi dhe neve na ka ndodhur raste konkrete që kanë vjedhur prindërit e vet, apo janë detyruar që të bënë një punë e cila nuk është detyrimisht një punë e lishme për të fituar ato vlera monetare. Por ka pasur edhe një element tjetër, që nëse dërgohet një herë para, ata persona kërkojnë sërish, dhe këtu vjen një cikël. Një cikël i cili nuk ndal, deri në momentin që fëmia ose heq dorë dhe tregon. Dhe këtu mund të flas me prindin, mund të flas me psikologun, mund të shkojë të bëjë denoncimin, ose vazhdon edhe bie prej kësaj gracke. Kështu që dinamikat janë nga më delikatet. Për të kthyer pikërisht te prindi e njeh fëmijën e vet. Karakterin e tij, deri ku i ka limitet, deri ku është ndryshimi i sjelljes. E pikërisht në këtë aspekt duhet vendosur limitet në le të themi në mjedisin online, sa kohë duhet të qëndroj. Së dyti bashkëbisedimi i hapur, komunikimi i hapur me ta. Duket sikur është pak e vështirë, po në të vërtetë nuk është aq e vështirë sa duket. Komunikimi është çelësi, ti e the shumë mirë, po duhet vënë re edhe ndryshimet e qasjes që ka ndaj prindit edhe fëmia. Pra, aty ku thotë që unë e di, ti nuk e di, unë e di më mirë, nuk e di më mirë. Ndonjëherë kanë nevojën edhe që të mos i shqetësojnë prindit me problemet e tyre, sepse mendojnë që janë mjaftueshëm të rritur për t'i zgjidhur vetë, ndërkohë që asnjë gjë nuk zgjidhet vetë, përkundrazi. Prandaj prindi është ai që mbron më shumë fëmijën në çfarëdo lloj forme e mënyre. Dhe janë këto element që neve na bëjnë të diktojmë se diçka po ndodh me fëmijën tonë. E supozojmë se jemi ende tek këto lojrat që luajnë fëmijët online. Identifikohet problemi dhe paraqitet në strukturat përkatëse. I sigurt.al. Si e ndihmon familjen në këtë rast? Se ky bëhet problem familjar. Si e ndihmon familjen në këtë rast? Tani, ne sigurisht që duhet të kuptojmë dhe të hulumtojmë, prandaj është edhe një analizë e mirëfillt e procesit se si shkohet deri në mbyllje të rastit apo në përfundim të rastit. Nëse rasti që ne shikojmë ka nevojën vetëm për të fshirë atë video, atë foto, atë adres apo material nga një rrjet social përkatës, rasti mbyllet me kaq sepse aq duan vetë edhe prindrit edhe fëmijët për të marrë. Nëse ata kërkojnë një ndihmë më të madhe psikosociale, atëherë neve bashkëpunojmë me struktura përkatëse. Së pari njëherë, nëse është nevoja për të gjendur personat që fshihen pas asaj adrese, do të bëhet bashkëpunimi me policinë. Sepse ata e kanë tagrin, policia e ka tagrin për të gjetur, le të themi, personat. Nëse është e nevojshme për të ofruar shërbimi psikologjik, sigurisht që neve dhe ekipi jon i CRCA-s, por edhe alo 116-s, 111-s që kemi një bashkëpunim shumë të mirë, fantastik do thoja me ta, është pikërisht ndihma parsorë që i jepet për të ofruar shërbimin psikologjik. Nuk kanë qenë të pakta rastet në të cilën fëmijët, por edhe të rriturit, edhe të rinj, sidomos vajzat, kanë qenë kaq të ngarkuar psikologjikisht vetëm sepse është hapur një faqe e rreme, ku është denigruar dhe është totalisht e kuptueshme të gjithë presioni dhe ankthi, gjendja emocionale e ngarkuar që një vajzë do të ketë nëse shikon veten e saj, imazhin e saj, me një gënjeshtër totale, pra është viktim, në fundit është viktim e mjedisit online. Këtu ofrohet shërbimi dhe ndihma psikologjike nëpërmjet telefonit nga linja e këshillimit 116-111 nëse janë minus 18 vjeç, nëpërmjet CRCA-s nëse është më i rritur se sa 18 vjeç, por edhe fëmijë që mund të jetë edhe fizik edhe nëpërmjet telefonit, apo edhe nëpërmjet strukturave të tjera bashkëpunuese në të cilët neve kemi bashkëpunimin tonë. I sigurt.al u bë disa kohë, sa vite? Është viti 10. Që shërben viti 10. Viti 10 që shërben. Si ka ndryshuar? A njohin të rinjt këtë platformë tani? A kanë ata atë sigurinë që nëse kanë një problem e dinë që duhet shkojnë të raportojnë problemin tek i sigurt.al? Do të them që me kohën raportimet sa vinë dhe rriten. Dhe këtë e them sepse neve çdo vit në muajin shkurt të çdo viti nxjerrim një raport kombëtar mbi të gjitha incidentet dhe raportimet që neve na vinë në platformë.
edhe jo më larg se sa viti 2024, do marr të mirëqend faktin që statistikisht ne kemi pasur mbi 420 raste në total. 2025-a ka një numër edhe më të lartë raportimesh, që do thotë sigurisht që janë njohur fëmijët. Mirë po, gjatë vitit të kaluar, CRCA, i sigurt.al dhe Alo 116 kanë bërë një punë kolosale, sepse janë vizituar shkolla në mbi 61 qytete të Shqipërisë, pra në çdo qark dhe në çdo bashki të Shqipërisë, mbi 3 apo 4 shkolla në çdo bashki, në mënyrë që të rritet numri i influencës dhe për të njohur me shërbimin. Është njohur shërbimi nga nxënësit, janë bërë trajnime për stafin psikosocial, e njohin drejtoritë e shkollave, janë bërë takime me prindër, janë bërë takime me ekipe multidisciplinare, në qendra shëndetësore, në qendra institucionale, pra janë bërë takime nga më të shumtat, pikërisht për të kuptuar se dinamikat e mjedisit online janë vërtet aktuale në Shqipëri, ku prindi duhet të vetëdijsohen mbi çështjet, fëmijët duhet të vetëdijsohen mbi të gjithë dinamikat dhe format e dhunës që shfaqen online dhe mënyrën e raportimit, pikërisht për të shmangur të gjithë atë ngarkesë psikoemocionale që ndodh në rastet kur një dashakeqësi mund të ndodhi midis njëri tjetrit. Ka pasur edhe raste që kanë përfunduar në mënyrë fatale. Për hir të së vërtetës e për fat shumë të keq, nuk kanë arritur dot në kohë të raportojnë problemin dhe çështja ka shkuar shumë keq. Po, ja, nëse flasim në nivel statistikor sërish, në 3 vitet e fundit, kemi 5 fëmijë të cilët kanë humbur jetën dhe, si të thuash, indicia ka qenë pikërisht nga mjedisi online. Dhe prandaj edhe frika e prindërve, frika e stafit psikosocial, frika e vetë fëmijëve është krijuar në një nivel më të madh. Tani, më përpara, fëmijët mendonin, por edhe të rriturit, sikur nuk ka asnjëherë shanse që problemi të vitë tek unë. Gjithmonë e shikojmë nga jashtë. Pra, diku tjetër mund t'i ndodhi një problem, një incident online. Mua jo, e shikojmë gjithmonë nga jashtë. Kurse tani kemi ardhur në pikën dhe themi të gjithëve mund të na ndodhë kjo gjë. Për sa kohë ne i lejojmë vetes që të postojmë me duart tona, fotografitë tona, locationin ton, të flasim me të panjohur, të luajmë këto lojëra ku nuk dim asnjë identitet, do të thotë që jemi pranë çdo lloj rreziku. Çështja është si do ta zgjidhim. Na vjen shumë keq dhe ndihemi të friksuar kur e dëgjojmë një problem të tillë. I ndodh dikujt dhe sigurisht që ndihemi të friksuar, sidomos ata që janë prindër edhe e kuptojnë se sa e rrezikshme është kjo, se në fillim fare duhet njohur rreziku. Nëse nuk njohim rreziku, nuk kemi se si ta parandalojmë. Por dhe kur e njohim rrezikun, nuk shkojmë te parandalimi. Nuk dim ta parandalojmë. Duke qenë se ka platforma, për fat mirë janë këto platforma. Pse nuk kërkojmë informacion? Ne nuk dim ku shkojmë për të kërkuar. Okej, ju keni shkuar në përshkolla, jeni përpjekur dhe është rritur numri i raportimeve. Por nëse do ishin më të sensibilizuar njerëzit, prindrit, edhe vetë rinjt, atëherë edhe këto 5 raste nuk do kishin ndodhur, do ishin parandaluar. Është edhe detyra jonë si shoqëri t'u japim zë, media duhet të japin zë këtyre problematikave, jo vetëm kur ndodh ngjarja. Nësa media, për shembull, Boriana është reklamuar ose është reklamuar puna, fikse është një punë që duhet përgëzuar, kjo e sigurt.al. Ke shkuar dhe ke folur për këtë platformë. Për hir të së vërtetës, mediat kanë qenë të hapura ndaj platformës. Pra nuk është cilësuar si një marketing apo si një reklam. Para 2 vitesh ndoshta më ka ndodhur vetëm tek një media, e cila më ka thënë se jo, nuk duhet ta thoje. Po në fakt ajo është puna aktuale dhe është një mjet i rëndësishëm parandalimi dhe zgjidhje problemesh. Dhe kënaqësia më e madhe e jona si staf është realisht kur kuptojmë se kur faqja mbyllet, e gjithë
angazhimi emocional që merr një fëmijë, që merr një i rritur, që marrin vajzat, se numri më i lartë është tek vajzat, bie intensiteti i gjithë kësaj presioni psikologjik dhe ato të çlirohen. Por ne kjo është kënaqësia vërtet më e madhe e punës tonë. Aty ku ndonjëherë ka pasur edhe mendime suicidale. Po. Dhe nuk janë edhe aq të pakta edhe këto mendime. Dhe ti je në atë kaosin e menjëhershëm që nuk ka rëndësi ora. Na është dashur, dhe kjo thjesht për ta thënë, jo se është në një kështu çudi e madhe apo në një super sakrificë që të punojmë në orën 1 apo të zgjemi nga gjumi dhe të bëjmë një raportim të menjëhershëm direkt sepse situata është shumë delikate. Kështu që kjo gjë neve themi që jemi krenar që e bëjmë dhe arrim. Kështu që për këtë do thoja që mediat kanë qenë të hapura ndaj kësaj. Mirë po, nuk mjaftojnë vetëm media është një gjë shumë e madhe. Absolutisht, sepse çfarë duhet tjetër për të marrë kjo platformë shumë? Duhet një bashkëpunim shumë i mirë ndër institucional. Duhet një bashkëveprim midis kolegëve. Duhet një profesionalizëm më i mirë i profesionistëve dhe duhet që ekipi multidisiplinar në shkolla ta njohë së pari shërbimin dhe të ndihmojnë nxënësit. Nëse nxënësi nuk e bën vetë atë raportim, sepse ndoshta edhe nuk e njeh, po ndoshta edhe nuk di, të jenë ata, po të paktën duhet ta dinë dhe ta njohin. Ne kemi, unë e përmenda edhe pak më përpara, ne kemi zhvilluar trajnime të ngahershme, por nuk mjaftojnë vetëm që ne të jemi iniciuar gjithë kohës. Duhet jetë një profesionist i mirë është ai që kërkon tek vetja për të bërë punën e vet sa më mirë. Pra, të bëjmë ato diferencën midis apo bëjmë vetëm punën? Do empati kjo punë. Do shumë empati kjo punë. Nuk është vetëm çështje orari. Unë mbarova orarin e punës tashin le të kërcënohen gjithë fëmijët në shkallë republike. Sa mirë e the, në orën 1 të natës je ngritur dhe ke bërë një raportim për një fëmijë që rrezikonte edhe të vetë vritej. Edhe besoj se nuk janë të pakta rastet kur ju marrin telefon duke qarë ose zgjidheni ose inteligjenca artificiale, Boriana, si ndikon? Se këto fotot për shembull, e supozojmë fotot nudo, nuk e di do na kapi Instagrami me këtë fjalorin që po përdorim, po fotot intime për shembull mund të bëhen shumë mirë me AI sot. Ka ndikuar, e ka përkeqësuar punën tuaj, e ka rënduar më shumë? E shikon si sfidë? Sfida aktuale është pikërisht inteligjenca artificiale. Për faktin sepse tani çdo gjë me një ndërthurje të inteligjencës artificiale mund të gjenerohet një imazh siç ti e do. Dhe mjafton pastaj vetëm që ta vendosësh fytyrën me pra të bësh ato ndërlidhjet e caktuara nëpërmjet gjenerimit të imazhit dhe kështu krijuar një imazh i ri. Pra nuk është shumë e vështirë tani më dhe kushdo mund ta posedoj. Kjo është një periudhë që inteligjenca artificiale sapo ka mbërritur. Pra është si thua është ndër pjesë të risi. Mirë, po nuk duhet parë vetëm në këtë periudhën aktuale ku jo të gjithë e dinë mirë përdorimin. Duhet me pa edhe pak në afatgjat. Ku do jemi pas 5 vitesh me përdorimin e inteligjencës artificiale. Si do ta përdorim atë? Sa të riskuar do jemi? Dhe pikërisht për këtë gjë është ajo momenti ku institucionet sërish, qoftë edhe ligjet, qoftë edhe kuvendi, qoftë edhe ndryshimet e legjislacionit, duhet të punojnë pikërisht për atë periudhë kohore në të cilën dinamika do jenë shumë herë më të mëdha se sa kanë qenë. Është njësoj si me rrjetet sociale. Më përpara ishte thjesht një rrjet social që sapo kishte filluar, por askush nuk ishte i përgatitur për dinamikat dhe për të gjithë jo benefitet që ka, pra për të gjithë kontekstet negative që ka rrjeti social. Dhe këtu nuk ishim një legjislacion të mirëfillt. Absolutisht që në mendimin tim, dikush që kryen një vepër online është i barabartë sikur ta ketë kryer atë vepër fizikisht. Pra nuk jo domosdoshmërisht duhet të jesh fizikisht që ti të kesh një kod penal për atë gjë. Duhet sofistikuar edhe në këtë aspekt, edhe inteligjenca artificiale, edhe përdorimi. ChatGPT-ja tani është kthyer një mjet sa influencues pozitiv, por aq edhe në dëm. Të mendjes. Po zhduk mendimin kritik. Të emocioneve, të shprehjes së lirë,
të mendimit dhe artikulimit, të kritikës dhe vetë kritikës, të sjelljeve dhe ndryshimit të sjelljeve, të leximit dhe mos leximit, po edhe të marrit ca mendime që ne të gjithë jemi shumë kreative kur vjen puna për këto elemente të jo shumë pozitiv, kështu që duhet vërtet një qasje, mendoj unë, më e mirë dhe më organizuar, institucionale dhe ligjore për të shmangur dhe për të parandaluar. Me që jemi tek vendimet ligjore, TikTok u mbyll. Po, në parim. për një vit. Për një vit u mbyll. Por neve ja gjetëm anën TikTokut. Unë shikoja përdorues TikToku. Mendoj që keni pas edhe gjatë kohës që ka qenë mbyllur raportime për TikTokun. Nuk është qenë ka vetëm çështje ligjore kjo. Është edhe pak çështje e individit. Duam ne ta keq përdorim këtë gjën, edhe pikë kemi ndar mendjen. Unë dua ta keq përdor rrjetin social. Dhe unë nuk kam as kulturën, nuk më sensibilizon njëri që kjo gjë më bën dëm. Pra, duhet ka për thelbi i problemit. Se ligji është i fundit, ligji është ekzekutus. E bëre gabim do dënohesh me ligj. Por neve si njerëz, çfarë mesazhi sensibilizues ke për këtë keq përdorimin e këtyre rrjeteve sociale? Nëse, ose më saktë, kur më pyesin apo në biseda të caktuara, është ajo ideja nëse je pro apo kundër mbylljes së rrjeteve sociale. Dhe unë faktikisht kam qenë kundër. Për shumë arsye mund të jesh pro, por ka edhe një arsye madhore në të cilën unë jam kundër, që është pikërisht bota në të cilën ne jetojmë. Bota në të cilën ne i përkasim është teknologjia. Ne nuk e frenojmë teknologjinë. Ajo që mund të bëjmë është të ndërgjegjësohemi mbi përdorimin e teknologjisë. TikToku pati një influencë shumë të madhe në Shqipëri, sidomos tek të rinjt dhe fëmijët. Pati lojra nga më të ndryshme, sfida nga më të ndryshme, trende nga më të ndryshme, të cilat cënonin në një farë mënyrë edhe shëndetin fizik, edhe shëndetin mendor, edhe shëndetin emocional. Ligjërisht pati një mbyllje që nuk është hapur akoma. Mirë po, ne asnjëherë nuk e patëm të mbyllur TikTokun. Mjaftoi një VPN, e cila gjende lehtësisht duke u shkarkuar në telefon, dhe TikToku ishte aty si të gjithmonë. Nëse mund ta them, është pikërisht ajo që TikToku më shumë na prishi punë neve që na duhet të merreshim me raportimet se sa qytetarëve. Sepse ne ligjërisht e kemi pasur të mbyllur në Shqipëri. Automatikisht kemi pasur të mbyllur edhe sistemin tonë raportues, se me të drejta ta thonë, po juve nuk e keni TikTokun në Shqipëri. Edhe sistemi është i mbyllur. Kështu që ne na u desh një punë 3 fisht apo 4 fisht për të gjetur mënyra dhe alternativa të reja për të raportuar të gjitha incidentet e shumta që kanë ardhur gjatë këtij viti në TikTok sërish. Në shkurt do të dalë një analizë mirëfill të gjithë raportimeve që na kanë ardhur incidenteve dhe rrjeteve sociale, kështu që duhet parë, por ma merr mendja se edhe këtë vit do të mbaj rekord TikToku, siç ka ndodhur edhe për 3 vitet e para. Për problematikat, Për problematikat. Kështu që prandaj them, ndërgjegjësimi është i pari, është parandalimi, është mënyra për ta kuptuar se si duhet ta përdorim rrjetet social, për çfarë benefitesh do ta përdorim, sa i nevojshëm është që të qëndrojmë aq gjatë në një mjedis online, për çfarë na shërben ky rrjet social, për çfarë na duhet të humbim kohë. Unë e shikoj si një humbje kohe të madhe, sepse zakonisht edhe teksa pyes, por edhe në disa pyetësorë që kemi zhvilluar, koha është kaq e madhe sepse nëse në një moment shpërqendrimi automatikisht një person hap një rrjet social dhe thjesht navigon, pa kuptuar mund të humbim më shumë se sa 1 orë kohë. Mirë po 1 orë kohë në mjedisin social i kanë shumë shpejt dhe 1 orë produktive në një mjedis fizik apo në një veprim që ti bën, nuk i kanë aq shpejt. Dhe përkundrazi, ti jep edhe ty një impakt dhe një benefit akoma dhe më të madh. Do të kam një pyetje shumë aktuale tani. Ne folëm për TikTokun edhe po e gjykojmë TikTokun. Në fakt se ka fajin TikToku. Fajin e kanë njerëzit që e përdorin dhe që e keq përdorin. Siç ndodh zakonisht në
në vendin tonë të dashur. Edhe kur dolën fillim fare ato telefonat me kapak, ne filluam çonim numra kështu, merrnim njëri tjetrin me privat, bënim këto. Domethënë ne thjesht duam të keq përdorim gjërat dhe për këtë jemi përgjegjës ne dhe nuk na e kanë fajin rrjetet sociale. Telegrami. Para disa kohësh në Telegram ose tani në një tjetër platformë, në Discord, është hapur një grup tjetër me përmbajtje pornografike. Po, me përmbajtje me materiale të papërshtatshme, po. Po. Si procedon i sigurt.al për të mbrojtur të rinjt nga këto mjedise kaq të rrezikshme? Së pari, neve kemi shkuar dhe shkojmë, siç e thash, në shkolla dhe zhvillojmë sesione informuese me nxënës, me prindër, me profesionistët, për të kuptuar dhe për të thënë se çfarë impakti në të vërtet kanë rrjetet sociale, si mund të mbrohen, çfarë mund të bëjnë, si mund të raportojnë, si gjendet platforma e sigurt.al, çfarë bën e të gjitha me radhë, por nga ana tjetër, ne absolutisht që puna e madhe dhe e më rëndësishme që bëjmë është që nëse raportohem do të gjejmë zgjidhjen e problemit. Jo më larg se sa 2 muaj më përpara, neve na vjen disa raportime që lidheshin me Discordin. Discord kishte një faqe me 32.000 antar, në të cilët kishte pafund materiale të dhunës seksuale dhe materiale me përmbajtje të papërshtatshme, me fëmijë, por edhe me të rritur. Me një fjalor absolutisht denigrues dhe me një denigrim të imazhit të shumë vajzave. Sigurisht që duhet të mendonim çfarë do bënim. Kështu që kemi qenë në bashkëpunim me policinë dhe kemi kontaktuar Discordin. Discordi bëri të mundur që ajo faqe të mbyllej. Okay. Para disa ditësh, sërish na vinë raportime për një faqe të re që ishte hapur sërish në Discord me po të njëjtat qëllime. Kështu që ne sërish të kemi raportuar për të bërë mbylljen e kësaj faqe, por çështja është që ndonjëherë ne e mbyllim gjatë gjithë kohës. Po këto hapin të tjera. Por problemi është pikërisht i arsyes së madhe, e nevojës kaq të madhe për të mbajtur dhe ka kaq shumë antar. Po flasim për 30.000 antar midis Kosovës dhe Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ky profil i dytë nuk është se kishte shumë kohë që ishte hapur dhe ishin për 17.000 antar. Pra, duhet parë në gjenesë, në aspektin social, në aspektin psikologjik, sociologjik, i gjithë dinamikat dhe arsyet. Ku rrin gjithë këta? Për çfarë e hapin këtë faqe? Për çfarë është e nevojshme? Boriana, kur thua bashkëpunim me policinë, dhe ju e bëni pjesën tuaj që është mbyllja e këtyre faqeve me qëllim parandalimin e këtyre materialeve. Policia çfarë bën? Policia i gjurmon. I gjurmon? Ajo që ne nuk kemi të drejtë është të gjurmojmë se kush fshihet pas një profili. Policia gjurmon kush fshihet pas një profili. Okay. Kështu që për të gjetur këtë gjë, personat që kanë një çështje apo një problematik të tillë, duhet të bëjnë një denoncim në polici. Ne jemi përgjegjës për fshirjen e materialit dhe ndërgjegjësimit apo edhe angazhimit të plot mbi manuale trajnimi, mbi broshura informuese, mbi ndërgjegjësim, mbi çdo gjë që lidhet pikërisht me mirëqenien psikosociale dhe emocionale të fëmijës, por edhe mbi zgjidhjen e problemit për fshirjen e adresave, ndërsa policia ka në dorë, është le të themi institucioni i përgjegjës për të gjetur dhe për të gjetur edhe lokacionin, edhe kush fshihet pas një profili, edhe më shumë se kaq. Në fakt i ka gjetur edhe shpesh herë janë raportuar si çështje të mbyllura, sepse personat përkatës kanë përfunduar pas hekurave dhe aty ndodhen aktualisht. Dhe kjo është edhe një gjë e mirë, sepse edhe është e kuptueshme tani më që askush nuk fshihet dot vetëm pas telefonit apo pas internetit. Ka një zgjidhje edhe për ata që janë viktima të këtij mjedisi online. Çdo gjë që bëhet, për mendimin tim, duhet të marrë pasojat që meriton. Okej, por duhet raportuar. Nëse nuk raportoni, dhe një pyetje, tek sigurt.al, nëse unë dua të raportoj, unë e di që anonim kam qenë se jam bërë kështu si e shtëpista e platforma, por që nëse raporton për shembull një njerëz ai mbetet anonim? Atëherë,
Se kam pak problem këtë. Faleminderit për pyetjen, është shumë e rëndësishme. Unë do thoja, mund të raportoj kushdo. Nëse ne jemi duke naviguar në një rrjet social dhe vëmë re natyrshëm se është një profil që po del, apo një faqe, apo një foto që dukshëm është hapur nga dikush për një qëllim negativ. Sepse shpreh një formë lloji të dhunës. Raportojeni. Do të jenë analistët e zyrës son për ta angazhuar dhe për të kujdesur për atë profil dhe për ta analizuar për të gjetur zgjidhjen. Raportimi është gjithmonë konfidencial. Të dhënat që dërgohen në raportim janë të dhënat që na ndihmojnë neve së pari për raportimin dhe së dyti edhe individët që bëjnë raportimin për të marrë një përgjigje përkatëse mbi ecurinë apo mbi ndonjë material shtesë që mund të nevojitet në raste të caktuara nëse profili me atë që na ka dërguar nuk i përmbush mjaftueshëm kushtet. E gjitha kjo bëhet me qëllim për të ardhur sa më shpejt në ndihmë. Zakonisht koha optimale pas raportimit është nga 24 deri në 72 orë pritje për të mbyllur profilin dhe për të konsideruar profilin mbyllur. Sepse edhe neve bëjmë atë procesin ton në një farë mënyrë, nuk kemi ne ata që e shtypim butonin e delete apo remove. Kështu që edhe neve duhet të presim nga partnerët tanë që ata të analizojnë dhe të bëjnë proceset e veta dhe prandaj kjo do këtë kohë 24 deri në 72 orë. Të dhënat dhe informacionet janë gjithmonë konfidenciale. E vetmja ndihmë që na vjen neve është pikërisht mbledhja e të dhënave, e urdhërave përkatëse, e të dhënit informacionin çdo kujt që bën raportimin se si ka procesuar situata apo çështja dhe nëse nevojitet diçka ekstra të mund të kemi një mundësi komunikimi. Edhe një person që nuk është i prekur vetë drejt për drejt nga një profil, çdo kush mund të raportoj. Madje më e mira, më pëlqen vërtet shumë kur marrim me raportime të cilat ata thonë që unë nuk e njoh fare këtë personin, por e pash në rrjetet sociale që dukshëm i kanë hapur një profil dhe po e raportoj. Kjo është një gjë shumë pozitive. Ndoshta disa persona që i është hapur një profil nuk e din, nuk e njohin. Mund të harrojnë atë çast, nuk din se si ta përdorin, mund të mos kenë internet, pra mund të jenë nga më të shumta arsyet pse. Por në momentin që një person raporton, realisht ka bërë një të mirë të madhe ndaj personit i cili është viktima aktuale e atij momenti. Dhe personi që është viktima duhet shkoj patjetër që të bëjmë pas denoncim në polici apo e merreni ju me këtë pjesën e institucionale? Tani varet në varësi të dinamikave dhe çështjes edhe zgjidhjes që personi kërkon. Nëse personi kërkon me do e mos që këta persona të zbulohen, të tregojnë apo kanë bërë më shumë se sa thjesht një hapje profili, kërcënojnë, shantazhojnë, kërkojnë vlera monetare, nga më të ndryshme janë situatat faktikisht. Nëse ndodh një gjë e tillë, atëherë do duhet të bëhet raportimi në polici, në të cilët nëse ata vinë tek ne, neve i sugjerojmë dhe e kontaktojmë apo i japim një informacion se si dhe ku duhet të shkojë, nëse nuk e ka informacionin. Nëse duan vetëm mbyllje dhe një profili, atëherë do të shkojnë kaq mjaftohen edhe ata dhe duan. Nëse nuk është vetëm aty, ne e mbyllim. Vazhdoi edhe më tej, varet nga kërkesa. Gjithmonë varet nga dinamika, sepse duhet të thënë që një dinamik nuk i ngjan tjetrës faktikisht. Pavarësisht se duket sikur zgjidhja është e njëjtë dhe shkohet në të njëjtën qëllim, të gjitha dinamikat janë të ndryshme dhe situatat janë të ndryshme. Kontrolli i telefonit të fëmijës Boriana është zgjidhje? Është një ndër zgjidhjet. Është një ndër zgjidhjet. Është kontrolli prindëror, që duhet të jetë në çdo telefon të prindrit për të gjurmuar dhe për të kuptuar se çfarë ka fëmia në telefonin e vet, si e përdor telefonin, si angazhohet, çfarë webesh hap, çfarë profilesh mban, sa rrjete sociale ka, çfarë emrash ka, me kë flet, por kjo është një alternativë dhe një formë zgjidhjes. Por duhet të jetë pikërisht komunikimi
besimi, ndërtimi i marrëdhënies prind fëmijë, për të qenë ata të së pari të hapur me njëri tjetrin, sepse me anë të komunikimit ne dim që kemi zgjidhje. Dhe me anë të presionit apo irritimit apo nervozizmit të thotë që ka diçka, dhe kjo diçka është e pa zgjedhuar në një farë mënyrë, pikërisht sepse mungon komunikimi. Kur ne nuk bisedojmë dhe nuk komunikojmë dot, do të duhet që të agravojmë dhe do duhet të nervozohemi. Kjo mund të jetë një mënyrë për të kuptuar fëmijën më shumë se si po i zgjidh çështjet e veta. Në momentin që ka një komunikim me prindin, çfarë do lloj që të ndodh, do të Ka një zgjidhje. Do të kesh një zgjidhje. Më kthe pak pas në kohë. Ta lëm një moment vorbullën në cilën e ka marrë koha e kjo shoqëri që her pas here po shfaq problematika nga më të ndryshmet që vërtet nuk i kishte menduar përpara, se do ishin përballë këtyre problematikave sociale që marrin jetë fëmijësh, është më tepër kanosur të rreziku i inteligjencës artificiale, keqpërdorimi etj. Dikur ne nuk kishim këto probleme. Ne ishim, nuk e di moshën tënde, por janë vajzat nuk pyeten për moshën, po më them timen. Unë jam 36, në kohën kur unë isha në gjimnaz, ne nuk dinim çfarë ishte. Ka pas një hi-fi dikur, ne kemi pasur telefona me butona, e kush me kapak, ka ishte më i sofistikuari në atë kohë. Nuk ishim të probleme, ishim nuk dashur me njëri tjetrin, loznim të gjithë kohës bashkë me njëri tjetrin, nuk dinim bullizonin në fund. Do të bullizonin pa dashje, po e merrnin kështu domethënë në formën e shakas, ai më tha, unë i thash edhe kaq. Do të thonë edhe nëse ziheshin prapë do të pajtoheshin që do loznin prapë të nesërmen. Pse këta të rinj kështu sot? Po pikërisht për virtualitet. Do kthehem pas në kohë, do bëhemi nostalgjike, sepse janë ato periudha kohore që mungojnë, edhe këtu do bëj një paralelizëm. Jo më larg se sa para disa kohësh, pash një grup fëmijësh në rrugë. Dhe të them të drejtën, më dhan një lloj buzëqeshje, se tash në fund po shikoj disa fëmijë që luajnë me njëri tjetrin, por i shoh pak larg. Edhe tek sa afrohem, e shikoj që ata flisnin dhe diskutonin mirë, po të gjithë ishin në telefon. Pra po luanin një lojë online, dhe bisedat që bëheshin ishte pikërisht mbi atë lojë online. Nuk ishte më përfshirje fizike, ishin grupe me njëri tjetrin, po jo fizikisht aty, ishin duke luajtur. Dhe ka reflektuar gjatë. Kam reflektuar pikërisht për këtë gjë e kohës në të cilën fëmijët luanin fizikisht me njëri tjetrin dhe ishin më të aptë për menaxhimin e situatave. Çfarë do të thotë kjo? Nëse fëmijët luanin me njëri tjetrin, së pari kishte një risk që ata të rrezoheshin, të vriteshin pak. Por kjo konsiderohej normale. Edhe nga fëmijët, edhe nga prindërit. Sepse prindërit tani më kanë një vigjilencë shumë të thjeshtë ndaj fëmijëve në një pjesë pjesike. Për shumë arsye. Ka qenë një shprehje më fal. Po nuk u vra fëmia nuk rritet. Kështu nuk e diskutohet. Kështu na ka pasur kuriozoheshin. Që nëse ti nuk rritesh dhe nuk qani pritesh. Po ne rriteshim pak me atë ndjesin që është okej, edhe ato gjunjët që kishin ato korët e veta të vrarë dhe neve i kishim si pjesë të fëmijërisë tonë. Nga ana tjetër, nëse fëmijët luanin me njëri tjetrin, por edhe ziheshin, të gjithë do futeshin pjesë e diskutimit, sepse do ziheshin sot, po do gjejë një mënyrë zgjidhjeje. Po fëmijët e tjerë do mundoheshin që të pajtonin, sepse duheshin nesër sërish të luanin dhe të formonin grupin. Po do krijohet pak edhe arsyetimi. Pra, arsyetojmë mbi rastin, mbi çështjen, mbi ato çfarë ndodhi, për të gjetur çfarë duhet bërë, çfarë ka ndodhur, çfarë s'ka ndodhur. Do të duhet që të zgjidhej aktualisht ajo gjë aty për aty. Jo duke thënë, okay, do të shkruaj në një moment të dytë, apo ku të jem vetëm. Apo e shkruajmë tani zimi tani virtualisht edhe pastaj zimi edhe nesër se e lëm aty tek shkolla edhe flasim nga për si janë dinamikat aktuale. Kështu që shumë gjëra kanë ndryshuar me rritjen aktuale të fëmijëve të sotëm dhe me rritjen e fëmijëve të atëhershëm.
Mendoj që ka qenë shumë herë më e shëndetshme rritja e fëmijëve në mjedis social, jo aq vigjilent ndaj prindërve. Pra, fëmijët mësohen me lirinë e tyre, mësohen të menaxhojnë situata, mësohen të dinë orar të caktuar kur duhet të kthehen në shtëpi dhe mësohen se si të jenë pjesë e një mjedisi social të barabartë. Ne sot flasim për mjedise sociale të pabarabarta dhe flasim me pabarazisë së pari ekonomike dhe materiale. Nuk flasim më pabarazin sociale, apo të inteligjencës, apo të empatisë, apo të mënyrës se si argumentohen, si flitet, apo si polizohen. Janë dinamika nga më të ndryshme. Mirë po, për të anashkaluar pak të faktor të ditëve të sotme, prindi sërish ka një punë kolosale. Duhet të jetë prindi katalizatori i marrëdhënieve fëmijë-fëmijë. Mbaj mend që kur ziheshim ne me njëri tjetrin, prindrit ishin kështu si të padukshëm, do të thonë, "Okej, usuri shumë të kajtohesh nesër." Nuk ndërvjen te prindi. Sot vjen prindi bashkë me fisin dhe shkon fëmija sa aty po si bëre ti të djalit tim, do të bëhet, me që zjen fëmijët, po zjen dhe drejtorit. Nuk e di, domethënë është dhënë ndonjëherë prindit me një prind tjetër se uzuri ti me një shoqe? Tani mendoj që kemi një hipervigjilencë ndaj prindit, të prindit ndaj fëmijës, dhe së dyti edhe stili prindërimit liberal. Më përpara, unë mbaj mend, po jo vetëm në familjen time, në familjen e shumë të tjerëve, që stili liberal nuk ishte shumë i zakonshëm. Ishte më tepër midis autoritar. Do të thënë, as shumë autoritar dhe as liberal. Ai që duhet, ai që është më i shëndetshëm edhe në psikologji, të krijojë balanca. Fëmijët zakonisht, edhe nëse ziheshin me shokët, nuk shkonin të thonin mamën sepse mamën nuk të ka mbante anën e fëmijës së vet. Por do të jepte një përgjigje që e bëre, zgjidhet. Dhe këtu automatikisht të jepte ndjesin e përgjegjësisë. Kurse me stilin liberal, fëmijët janë mësuar që të jenë pak më të llastruar. Më në qendër të vëmendjes, që kërkesat e tyre duhet jenë dëshirë dhe jo detyrim, ku dëshirat e tyre duhet të plotësohen nga prindi. Dhe prindi unë e kuptoj në një pikë që për shkak të kohës sasiore që merr puna dhe merr ritmi i ditës, nuk ka shumë kohë që të kushtoj fëmijës. Dhe brejtja e ndërgjegjes apo e fajin të prindit në këtë rast ndaj fëmijës e bën që të jetë dedikuar 100% pikërisht për të plotësuar dëshirat e fëmijës apo për të larguar atë frikën se mos i ndodh diçka fëmijës si të sotme. Kështu që janë pikërisht këto elementë që ndikojnë shumë në mënyrën e zgjidhjes së problemeve të fëmijëve me njëri tjetrin ditët e sotme. Një fëmijë i cili rritet në një mjedis liberal në shtëpi, duhet të kuptojë gjë, po këtë duhet të kuptojë prindit, që mjedisi jashtëm nuk është aq i shëndetshëm, aq liberal, aq i lehtë. Fëmia duhet të jetë, pra fëmia sot duhet të jetë një rritur nesër. E pikërisht për këtë duhet të kuptojë që të përballet me mjedisin e jashtëm, që ka një konkurencë të ashpër, që ka një mjedis ku ka personalitete dhe karaktere nga më të ndryshme, ku duhet të jetë zgjidhës i problemeve të ndryshme, ku duhet të jetë argumentues i situatave të ndryshme, për të patur një vend në shoqëri, por një vend të pranueshëm në shoqëri. Shoqëria nuk të fal, mjedisi social nuk të fal. Ose të pranon, ose nuk të pranon. Nuk ka të mesme. Jemi ne ata që të kuptojmë për të bërë pjesë e një mjedisi social të shëndetshëm, gjithmonë me personalitetet apo me karakteret e njerëzve që neve duam të bëjmë pjesë të jetës. Boriana, unë të falenderoj për çdo fjalë që ke thënë në këtë podcast, edhe të përgëzoj realisht për punën që bëni tek isigurt.al për t'ju ardhur në ndihmë të gjithë prindërve dhe fëmijëve në këtë terren kaq të egër social.
Unë ju jam shumë falenderuese për ftesën, e shijova shumë këtë bisedë dhe faleminderit edhe për raportimet e shumta që ke bërë pranë Sigurt.al, të cilat nuk kanë qenë asnjë raportime të tuat individuale, por kanë qenë pikërisht ato raportime që ti ke parë, ke vënë në re dhe ke thënë, shikojni pak këto sepse janë delikate dhe janë çështje që duhen zgjidhur. Dhe faleminderit që i dhat fokus pikërisht kësaj platforme me një rëndësi shumë të madhe në aktualitetin e sotëm të shoqërisë shqiptare, por edhe globalisht, që është virtualiteti, mjedisi online dhe të gjithë problematikat që ndodhin në këtë mjedis. Okej, ju uroj suksese në vazhdim në punën tuaj, e di që keni një event në vazhdim, e do mbetemi në kontakt. Na thoni 2 fjalë për eventin, se nuk se dia do të kap më pastaj. Në datën paraprakisht është parë në datën 12 shkurt, do të jetë një event i madh në të cilën neve do të kemi struktura të ndryshme institucionale të ftuar, por mbi të gjitha do të kemi dhe raportin ton vjetor kombëtar, siç bëhet çdo vit prezantimi i raportit kombëtar mbi incidentet e raportimet që janë kryer gjatë vitit 2025 për të parë tani statistikisht dhe realisht se cilat kanë qenë dinamikat më të mëdha gjatë 2025-s, si ka lëvizur situata dhe statistikat dhe cilat kanë qenë grupmoshat më të prekura, gjinia më e prekur, rrjetet sociale më influencuese, por mbi të gjitha çfarë do të bëjmë dhe cilat do të jenë hapat e mëtejshëm, jo vetëm nga Sigurt.al, se puna janë vërtet nuk mbyllet asnjëherë, duke kërkuar gjithmonë më shumë për të ardhur në ndihmë, por edhe në bashkëpunimet tona institucionale, qoftë edhe me parlamentin, qoftë edhe me institucione të caktuara që merren me fëmijët dhe për fëmijët, për të mbrojtur sa më shumë në këtë mjedis virtual i cili është jo pak i rrezikshëm në ditët e sotme. Bërjan të falenderoj. Kënaqësi e imja. Faleminderit juve.